Të dashur miq, përshëndetje. Sot doja t'ju vija në djeni se kam vendosur që të shtoj edhe dy rubrikat të tjera në komunikimet tona të vazhdueshme. Njëra prej tyre është leximi me Z dhe figur i artikujve që unë publikoj her pas here në shtypin e ditës, pra opinione, komente, apo reflektimet mia mbi situatën politike, apo dhe për çështje të tjera të rëndësishme, të cilat ngacmojnë ndërgjegjen dhe vedijen time, dhe që unë mendoj dhe besoj se kanë rëndësi dhe vlerë për atë që është angazhimi im personal për të mirën publike, në favor të smirës publike, dhe mbi të gjitha në krah të thënies së të vërtetës. Unë jam një kërkues i së vërtetës, dhe nuk pretendoj kur që e vërteta që unë kërkoj dhe e vërteta që unë shpalos e shpal është ajo absolutja, por unë mendoj dhe besoj se në momentin që njëri që ndjen përgjegjësi për vendin e ti, për qytetin e ti, për familjen e ti, për fëmijët e ti, kupton se ka arritur në një përfundim të arsyeshëm, racional, se çfarë ai ka zbuluar është një vërtetë që u vlen të tjerëve për te i ti, ai duhet ta thotë, pa ia imponuar askujt. Pra, gjithçka që unë dua të bëj është të vijoj të them të vërtetën, pa pretenduar se e vërteta ime është e vërteta absolute, pa ia imponuar kurkujt, dhe çfarë është më kryesorja, pa pritur, pa patur qëllim dhe mbi të gjitha pa pretenduar se ju që e dëgjoni të vërtetën që unë shpall, do duhet patjetër ta merrni në konsiderat. Jemi në atë që quhet hapësira e lirisë, ku gjithkush vendos vetë nëse e ndjek, e dëgjon, e kupton, apo i bashkohet, apo e lë në harres këtë të vërtet që unë do të shpallë. Po unë kam vendosur që jeta ime do të jetë e tillë, kërkuese e së vërtetës dhe shpallëse e së vërtetës. Dhe këtu do ta bëj nëpërmjet aktivizmit tim politik, aktivizmit tim qytetar, nëpërmjet drejtimit që unë i bëj komunitetit politik, partisë politike që njihet si LRE, Lëvizja e Re, nëpërmjet komunikimeve të vazhdueshme që ne bëjmë së bashku live në rrjetet sociale, nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme që ne organizojmë së bashku, nëpërmjet artikujve që unë publikoj në shtypin e përditshëm, pra dhe tashmë edhe nëpërmjet leximit të këtyre artikujve me Z e figur nga unë. Rubrika e dytë do të jetë lajmet sipas LRE. Duke qenë se partitë politike në mënyrë klasike kanë zyrat e tyre të shtypit, pra kanë mjetet e tyre të informimit publik, ne nuk e kemi këtë mundësi, nuk e kemi këtë luks, por do të përpiqemi që të ndjekim çdo ditë nga pak atë që është mënyra se si mediat përcjellin informacionin tek qytetarët shqiptar, dhe ku ne vërejmë se ajo që mediat kanë paraqitur nuk përputhet me të vërtetën sipas nesh, do të bëjmë të pamundurën që t'ju sjellim qytetarëve shqiptar këndvështrimin e Lëvizjes së Re, me ngjarje politike, sociale, geostrategjike e më gjerë. Lajmet sipas LRE do të jetë mënyra jonë se si do të lexojmë së bashku apo do të kuptojmë së bashku realitetin, ngjarjet, zhvillimet, rrethanat e ndoshta edhe prapaskenën e gjërave. Ndoshta atë që s'thuhet kurrë, ose ndoshta atë që thuhet rrejshëm, do përpiqemi të themi të vërtetën sipas Lëvizjes së Re. Në këtë mënyrë,
Përveç se do të themi vërtetën sipas lëvizjes së re, pra përveç se do të bëjmë një dekriptim të ngjarjeve të ditës, do të bëjmë edhe diçka tjetër që përmes fjalëve, përmes shpjegimeve, do të japim edhe qëndrimin e lëvizjes së re mbi ato gjëra që ne i konsiderojmë të rëndësishme në përditshmërinë politike. Shpresoj që këto dy rubrika të funksionojnë, pra shpresoj që dinamizimi mënyrave tona të komunikimit të funksionoj dhe gjithçka të shkoj sikurse ne kemi dëshirë, pra në mënyrë sa më komunikuese dhe ndërlidhse mes nesh dhe qytetarëve shqiptar. Ditë të mbarë dhe qofshi të gjithë të bekuar. Mirupafshim.